Katër palje do të shiten në ankan publik. Qeveria ka miratuar udhëzimin ku parashikon se si do të trajtohen metrat katrorë të ndërtuara jashtë lejes së ndërtimit, ku procedura e parë është shitja tyre. Del që ka dhe një pallat komplet paleje në Tiranë, pallat 7-8 katë. Ky aksion i ekzekutivit nisi në shtatorin e shkuar dhe tani më është konkretizuar se si do të procedohet me to. Konkretisht e parë është nxjerrja në ankan publik, ku sipas udhëzimit thuhet se shitja do të bëhet sipas vlerës së tregut. E jo hartës së pronës me të cilën qeveria kryen shpronësimet. Vlerësimi i objektit bëhet në përputhje me vlerën reale të tregut. Ekspertët vlerësues mbajnë përgjegjësi për vlerësimin e kryer, për dokumentet e hartuara dhe të nënshkruara prej tyre dhe hartojnë raportin përfundimtar të vlerësimit, i cili përmban vlerën minimale të shitjes me ankand. Pas vlerësimit me të cilin nisë edhe çmimi fillestar në ankand, fillon etapa e dytë se si do të menaxhohen paratë që do të përfitohen. Procedura e kalimit të drejtave reale mbi pronën e konfiskuar do të zhvillohet nëpërmjet ankandit publik. Të ardhurat e krijuara nga shitja do të përdoren për shpronësim, trajtim të posaçëm apo kompensime me qëllim realizimin e punëve publike. Udhëzimi ka parashikuar gjithashtu edhe një rrugë të dytë për katet palije, dhënien e tyre për strehim social, akt i cili bëhet vetëm në ato raste kur ky interes përvalon mbi shitjen dhe këtë vlerësim do ta bëjë vetë qeveria. Institucionet e interesuara për të përdorur objektet e konfiskuara do të shprehin interesin e tyre pranë ministrisë përgjegjëse për administrimin e pronës shtetërore për t'i përdorur për nevojat e tyre. Ky institucion, kur e gjen raport të drejtë me interesin publik, kryen transferimin e tyre me vendim të Këshillit të Ministrave. Ky udhëzim tashmë është titull ekzekutiv dhe nuk përjashton nga e drejta e blerjes, edhe të vetë atyre që kanë ndërtuar në shkelje të lejes së ndërtimit.